Në zonën e pazarit të ri në kryeqytet do të ndërtohet një markat e re për fruta perimet, e cila do të jetë me kushte bashkohore. Kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Velia, i gjatë inspektimit të punimeve që po kryen në zonën e pazarit të ri, pohoi se projekti gjatë muajit janar do të njohë një tjetër fazë zhvillimi. Unë e kuptoj që sa herë që prish status quo, ka njerëz që nuk u pëlqen ndryshimi, por kur ndryshimi ndodh, të gjithë e përqafojnë ndryshimin. Ndaj dhe besoj që këtu, në pazarin e ri, ne ndërtojmë një etalon se si do jenë tregjet dhe se si do jenë hapësirat komunitare të Tiranës që ne kemi në vizion. Na përputhen ambicjet, edhe Bashkia e Tiranës dhe Fondi Amerikan funksionojnë me ambicjet larta dhe shpejtësi të mëdha. Kreu i bashkisë njoftoi edhe vijimin e disa investimeve të tjera që lidhen me sistemin e tregjeve të qytetit. Ne do të kemi një treg në rrugën Petronini Luarasi, një rrugë që në kryqëzimin me Vath Koreshin ka qenë një ngërç i jashtëzakonshëm, do të kemi sistemin tregut aty. Në rrugën e porcelanit, ku në kryqëzimin më të rënduar kemi dhe një treg që është komplet një improvizim dhe aty do të kemi një sistemim. I gjithë ky frymëzim vjen nga standardi që po vendosim këtu në pazarin e ri. Velia e konsideroi si të suksesshëm eksperimentimin me tregjet e lëvizshme gjatë periudhës së festave të fundvitit, të cilat synonin promovimin e produkteve bio-lokale.